Mirë se u kthyet, do të flas për një nismë shumë të bukur tani në këtë moment. Në fakt, një nismë e cila është jashtëzakonisht shumë frymëzuese, sidomos kur vjen nga të rinj, të cilët e marrin shumë seriozisht jetën, e të tjerëve. Gjithatë mundohen të ndihmojnë ata me sa më shumë të jetë mundur. E tillë është historia e Sarës, që un kam të ftuar sot në studio, Sara Skënderit. Mirëmëngjes, mirë se më jeni Sara. Kjo vajzë kaq e bukur, 17 vjeçare, e cila më vjen nga ku studion në Holland? Në Holland. Ka marrë një nismë e cila, me thënë të drejtën, mua kur ma thanë me njëherë përqafova për ta promovuar, sepse ja vlen që të jetë këtu. Mirë se erdhe njëherë në program. Shumë faleminderit. E di që ke pak emocione, pa mos e prit trurin se do jemi bashkë këtu dhe nuk ka rëndësi fare, mos ski fare emocione për këtë pjesën, sepse kur bën gjëra kaq të bukura siç i bën ti, do të jesh vetëm krenare, me thënë të drejtën. Për gjithë ju, Sara, po ju them tani se si është historia, Sara ka vendosur të bëj një projekt të saj, të titulluar Small Acts of Love, pra akte ose veprime të vogla dashurie, dhe është në fakt një dhomë relaksi në repartin e onkologjisë këtu në Qësuta. Dhe është një projekt shumë i veçantë, pra një dhomë relaksi. Tani, e nisim kështu, çfarë është Small Acts of Love? Small Acts of Love është një projekt i vogël që nisi, do të thënë, babi im ka qenë në smur 4 herë me tumor, kështu që unë kur isha 12 vjeç, kisha një dëshirë të bëja diçka në spitalin e onkologjikut, nga më shumë nga ndjesia që më vinte nga brenda, por më duheshin gjithmonë kjo çështja e fondeve dhe doja të filloja me diçka të vogël dhe kur shkova te shkolla në Holland, ata kanë shumë dëshira që studentët të bëjnë ndryshime në komunitet dhe ofronin një konkurs dhe pranonin 5 veta për të bërë një projekt të vogël. Një projekt, të kuptoj. Dhe unë i prezentova projektin tim dhe ata më pranuan dhe më dhanë një fond të vogël që të shkoja ta bëja ato që kisha dëshirë dhe ideja ime ishte kjo dhoma e relaksit. A ti e ke marrë spuntur nga problemet e babit, apo jo? Po, duke parë babin dhe duke folur me babin, kuptova që është shumë e vështirë ta kalosh kohën në një dhomë të mbyllur dhe janë orë ndonjëherë edhe muaj që kalon aty dhe duhet diçka që të heqim mendjen. Dhe babi vetë u kurua në Itali, kështu që e kishte këtë dhomën dhe nga Italia e mora dhe këtë idenë, sepse... Po këtu, ishte në Shqipëri kjo dhoma? Kanë një dhomë që quhet dhoma Zen, dhe është një dhomë e vogël ku kanë një televizor, disa kompjutera, po ne duam ta rregullojmë pak. Shumë zen që nga. Duam të japim ngjyra. Televizor dhe kompjutera. Okej. Okay. Edhe do të japësh çfarë të fusësh aty pranë. Tani ma trego pak se si do ta plotësosh për të qenë një dhomë relaksi e mirëfillt. Ne do i japim, do vëmë një bibliotekë. Dhe duam, do më thënë, dimën nga njerëzit nëse kanë libra ose lojra, pasi dhe shkolla ka një ide që të riciklojmë dhe mos t'i hedhim gjërat, kështu që në qofë se janë qështja e librave që mund të dhurojnë njerëzit, ose lojra, si lojra shahu, ose lojra tavolina, do ishte diçka shumë e bukur dhe do e kompletojmë dhomën, do vendosim disa postera me ngjyra, do sjellim një dekoder për televizorin që njerëzit të mund të kenë më shumë larmi. Secili ka e shërë relaksin në mënyrë ndryshe, kështu që dhe pastaj mbasi vizituam spitalin, pam edhe çështja e vapës, është këto janë temperatura anormale. Kështu që vendosëm të vendosnim disa ventilatorë në çdo dhomë pacientit te reparti i radioterapisë. Radioterapia. Po, sepse sa të qarkulloj ajri të ketë pak frymarrje, të marrin frymë sepse ka qenë vërtet shumë grot këto kohë. Mua më pëlqen shumë fakti që një vajzë e re, e moshës tënde, vendos të bëj diçka në vendin e vet. Ti studion jashtë, unë e thash, ti je një studente shumë, më ka thënë që je studente ekselente, më duket, shumë më ka thënë, dhe duke qenë se je një studente ekselente, sigurisht që ty të hapen shumë dyra atje ku ti je, dhe ke vendosur që këtë Small Acts of Love ta bësh për vendin tënd. Pse për vendin tënd? Pse në Shqipëri? Mund ta kishe bërë në një spital atje në Holland ku ti studion, do e kishe më të thjeshtë. Është më thjeshtë, po është dashuria për vendin, do me thënë, unë dhe nga babi më shumë, kur mendoja smundjen, mendoja që dhe në Shqipëri, do me thënë,
ka gjithmonë nevojë për ndryshim dhe duke parë nga Italia që janë vendet që shpenzojnë më shumë për mjekësinë. Doja të bëja diçka për vendin tim dhe të ndihmoja njerëzit nga vendi im dhe ishte edhe kur vizitova spitalin ndjeva një emocion që un këtu duhet ta bëja projektin. Ishte thjesht të thiri vet le ta quajmë vendi që ta bëjë projektin. Ne ku jam duke parë fotot e tua me babin. Ti je shumë e lidhur me babin. Duket nga fotot, duket nga mënyra se si flet, duket nga ajo çfarë ti ke vendosur sepse nismën ti e ke bër për shkak ose le ta quajmë shkëndinë e parë ke marrë nga babi për ta bërë këtë nismë. I mban mend këto periudhën e peripecive, tani babi është shumë mirë, ta themi. Shiqur fal Zotit. E mban mend këtë periudhën e peripecive? Ti ke qenë më e vogël, e the, po gjithsesi. Është koha e vetme që mbaj mend nga fëmijëria. Ashtu. Babi ka 11 vite me tumor që lufton gjithmonë. Dhe mbaj mend kjo ideja projektit më erdhi kur e kishte për herë të dytë, unë isha 13 vjeç. Dhe kur u smur babi, po e komunikoja gjithmonë me mamin që dua të bëj diçka, dua të bëj një ndryshim sepse dua që njerëzit që janë të smur si babi të kenë mundësinë që mos të kenë një shtys, sepse ai pozitiviteti që të ofron relaksi dhe një ngjyrë diçka e bukur të shtyn dhe për smundjen, sepse ndërkohë që po lufton tumorin, ka dhe lufta me mendjen dhe mendja jote duhet të ketë pozitivitet që t'ia dalë. Dhe 12 vjeç gjithmonë atë flisja me mamin e thoja dua të bëj diçka, dua të bëj diçka këtu në Shqipëri, të ndroj një gjë dhe mbasi shkova te shkolla që jam tani, kur mora vesh për këtë projektin, isha direkt do aplikoj. Do e bëj, është ëndra e fëmijës. Është dashur, e kuptoj. Është ëndra e një fëmijë. E kuptoj. Po çfarë studion tani në Holland? Jam në gjimnaz. Jam në gjimnaz, okay. Te një shkollë që quhet UWC Maastricht. Okay. Është një shkollë ndërkombëtare, ndodhet në 18 vende. Unë ndodhem në Holland, njëra është një ndër pikat. Shumë. Babi është tu në backstage, luma e që ka vajza, babi. Djetë, ta thot edhe një baba vajze, se dhe unë kam vajzë, që luma e që ka vajza. Sara, faleminderit shumë që ishe sot në program. Shumë faleminderit. Besoj që i dham që të gjitha atë shien e projektit që ti po realizon. Small Acts of Love, ku të gjenë njerëzit që duan të mbështesin për shumë, se mund të ketë shumë njerëz të cilët duan të i përgjigjen thirrjes tënde që të ndihmojnë ty me elemente të tjera shtesë për projektin tënd. Je në Instagram diku? Po, Small Acts of Love 23 për vitin ku filloi dhe mund të më bëni follow aty, është i hapur dhe nëse keni ndërmend të dhuroni ose diçka thjesht më shkruani dhe unë do vit ti marr vend. Absolutisht. Një vajzë e tillë me kaq pasion, kaq zell për të ndihmuar ata të cilët vërtet kanë nevojë. Duhet ndihmuar se si të bën, me thënë të drejtën. Faleminderit shumë, Sara. Shumë faleminderit. Publicitet, rikthehemi pas pak.